Pasfjalëve që tha Zoti Kryetar, Ismail Qemal Beu, me të cilat tregoi rrezikun e madh. Ku ndodhet sot Shqipëria, të gjithë delegatët me një za venduan që Shqipëria më sot të bëhet në vete, e lirë dhe e mosvarme. Janë këtu e ata që si kemi pranë të më fanë. E rua një në zëmër këtë të fshet, jo për vete, po që t'ju atrego një juve sot këtu në këtë dit të shënua dhe jash më mundon. Ato të rrinin balë të ngrinin të murin në 28 nëndon, ju do të pyesni Çbëri 28, çbëri 30. Por vëllezër dhe motra shqiptar, në një ditë të tillë, në 28 nëntor, të motit 1443, Skënderbeu ngriti në kruaj flamurin e Shqipërisë. Këtë flamur! Pashim për jetë, Shqipërinë e lirë e sovranë.